kanë dalë në mes qytetit po jetoj, jetoj, jetoj. Toj, jetoj, jetoj, po la te O na, o, o na, o, o na. O na, të hëngër të dheri, të hëngër gjove. Ç'a ke, ç'a ke? Po pse të hëngër të dheri se e bëra gishtin copë ma dhi e bëra. Ku e ku e bëra? Prit ta shoh, prit ta shoh ti. Ja të hëngër të dheri. Po s'ke gjë, nuk ke gjë, nuk Po s'ke gjë, pse bën kot? S'kam gjë. S'ke gjë. Plasi syt. Po s'ke gjë, nuk ke gjë. Ajo po ma vijo se ti thua. Po ç'janë këto pa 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 ç'to? Po para se ti, ç'janë gjithë këto, ç'janë këto? Rroftë një maj, rroftë një maj, ç'është? Rroftë një maj, kemi festë, re, është një maj re bualla. Po ça një maj ka, një maj ka. Çfarë është? Ë, një maj ka katër data sot, ka kaluar, ça thu ti një maj? E po unë gjithmonë të dielën e festoj një maj, lëm rahat. Ej, Ça një nuk është festë një maj, o, nuk, nuk është festë një maj. Po ça është një maj? Një maj është protesta, pro, protesta, protesta, me fjalë, protesta, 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 ditë protesta, protesta atje. Protesta? Protesta. Po si s'na thatë gjëra të kishim marrë naj hua, naj çadëra, naj gura. Po ç'të çadër ty tu? Ç'të dua? Të rrokemi atje me me shtetin. Ç'të protestë, me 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 protesta, o je je bu. Po me Çuna, çuna boll tani. Gati se do fillojmë. Po, po. Se bëmë llafe me njërin, na fal. Do fillojmë tash, se se kemi dhe festë në fakt, po. Kemi festë. Sot e keni telefonin të rregulluar, kështu që do keni telefonata në emision. O, sa mirë, ah. pas kemi telefon. Dakor, dakor. Pas ka telefon. Gati, ë? Sigla. Hajde. Ta filloj unë se kam festë. Kjo është Radio Ma lër mua. Kashar. Ma lër mua ta filloj. Radio Kam vlla. Kashar. Ta filloj unë. Fillo, Jeni fillo, duke fillo, ndjekur emisionin Mos Fli me Nasin dhe Dhimon. Rroftë një maj megjithëse e mora vesh që është protestë dhe jo festë. Mirë, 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 mirë se keni ardhur, mirë se keni ardhur të nderuar dëgjues. Ne jemi, ne jemi Radio Ka, Radio Ka, Radio Ka, Radio Ne jemi Radio ka shumë, por je, ne jemi kjo që thotë qy. Ne Ne, ne, ne jemi Radio Ka, Radio ka telefon sot, ka telefon sot. Kështu që mund na telefononi në 068 068 Ose 16, 17, 18, televotimin e deklaroj të hapur. Ç'të thua, më, ç'të thua? Hape aty të po, iki. Telefon, jo telefon. Po, telefoni se thash televotimin. Telefon, më. U, sa shpejt. Alo. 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 Alo, kush jam? Alo, Nasi. Kush jam unë? Nasi ti je? Nasi, e dha. Alo. Ç'të bën? Ç'të bën? Më njohu. Jo, jo, nuk je Nasi ti. Qysh me s'jam Nasi unë, më? Ça pune ke bërë më përpara? Shalqin kam shitur. Ti qënke. Unë jam, ku je ti? Gëzuar një maj. Gëzuar me motre ka qenë mira ere, njerëzit kanë qenë të ndershme shpesh. O, mo maj, maj ku, maj ku. Mos i fola shure. Pa, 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 mo maj, maj me ku, kush je ti, kush je ti, kush je ti? Po ti kush je? U, unë jam, jam dhi, jam dhi. O, të hëngër dhi, po. Je, je, jam dhi. E po ça ke që flet atëherë, idiot. O, po. Jam, jam Dimitri, mo, jam Dimitri. Jam Dimitri. Mos ja, mos ja mbyllën. Ku ta gjejnë ashtu? Ku ta gjejnë? Mikë, ba. Alo. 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 Si fillim. Alo. Si fillim gëzuar një majin. Përshëndetje. Ça po shumë vaz. Shkova te panairi i punës dhe nuk gjeta punë. Ke ke pa ke ke pa ke pa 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 çfarë ke pa çdo ke panairi panairi është për para valla nuk nuk është për punë hajde bu burrë ti çfarë bën ti si ke ke hajde Okej më fal se paskam ngatërru numrin më fal Ka ka ngatërru telefon çan këto valla njerëz Mos jam bërë i ka dhe atje jam mbyllë jam mbyllë jam mbyllë O Që Alo. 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 Ame. A ta bëj përshëndetje? A, ti do të bësh për, për, për... Për, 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 mos më bëj mua, po... Që të bë? Do përshëndes puçin tim. Qenin, mor, qenin. Oh. Puçin apo buçen? Ça? Se s'e mora vesh, e vlla. S'e mora vesh qallari. Qenin, mor, qenin. Ma, po pse ti, ti... Wow! Ça Një sekond, ti qenin do, për, do përshëndesësh, ma? Po pra qenin do ta përshëndes se e kam si shpirt e kam. Se ti ke qen ti? E kam një qen si shpirt e kam. Pse s'mban një dele më mirë? Ma një dele është Jo mirë. po, të mbaj Ramazan. Ramazan. Po, ça, ça për, ça për, me fjalë, ça, ça do ti? Ça do ti? Një përshëndetje për puçin me këngë. Ja, se ky ti kanë për, për, për qenin, për qenin. Për Jepin për qenin di atë, lidhe e qenin ti mo qenin. Jo, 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 ka, po, po, mbaroj telefonatën. Mos ja mbyll njerëzve re. Po, ça, do për qef, për, për, për qef, merr këtu, për ça merr këtu? I bja prit telefonatën e fundit, telefonatën e fundit. Alo. Alo. Ju jeni këta të këtij emisionit Mos Flije? Po, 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 ne, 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 po. Do ju jeni Radio Kashari, ha? Ne jemi, po, ne. Ah, kam një orë që po ju ndjek. Faleminderit. Po lat namën, burr. Ç'a the dja? Se Pa e ça doni ju në radio, po ju jeni fshatar më vlla. ç'a the dja? Pa e Po kam një orë vlla që ju dëgjoj kokrat e fshatarëve jeni. Fshatar, fshatar, po radion te ne po e mban ti. Mbyllja, mbyllja dhe unë t'ja Kaloj fus. në pub, në pub, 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 në gjeti me këto, pub, publicitet, Thotë publicitet. mua fshatare.